Demokratët zgjedhin sot drejtuesin e tyre të ri. Prej orës 8 të mëngjesit në të gjithë vendin janë hapur qendrat e votimit. Procesi nisi normalisht në të 76 vend votimet. I pari që votoi nga radhët e 4 kandidatëve ishte kreu aktual, Lulzim Basha. Ai e cilsoi procesin zgjedhor si model, ndërsa premtoi se do ta vazhdojë deri në fund betejën kundër regjimit Rama Doshi. Në këtë proces, si thash, unik të vlerave tona, të vlerave demokratëve, procesi të zgjedhjes me një antar, një vot të kryetarit të Partisë Demokratike. Këto janë vlerat tona, janë vlerat e demokracisë, janë vlerat e shprehjes lirë, janë vlerat e konkurrencës dhe vlerat e debatit. Me këto vlera e kemi nisur betejën për ndryshimin, për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Me këto vlera do ta çojmë deri në fund, deri në përmbysjen e regjimit Rama Doshi. Më pas ishte Fatbardh Kadilli, ai që ju drejtua kutisë së votimit. Është një garë që u mbyll siç u nisë, pa barabartë, por është një garë për cilën jam i lumtur që ndeza shkëndijen e parë të saj. Ju rikthye gara Partisë Demokratike, fal kurajos dhe propozimit. Ky është kontributi im i parë në vazhdim manifesti politik për ngritjen e Partisë Demokratike do jetësohet dita ditës për ta bërë këtë parti atë që ne të gjithë duam. Pasi hodhi votën në njësi numër 5, kandidatja në garë Edit Harxhi ngriti shqetësimin për parregullsi, pasi shumë prej anëtarëve sipas saj nuk po gjejnë emrin në listë. Suksese të gjithëve. Është proces me probleme shumë të mëdha, po ju them që anëtarësia është përgjysmuar në shumë degë të Partisë Demokratike, da janë penguar demokratorëve të para, themelus partije, të votojnë, vetëm sepse i thuhet që nuk janë anëtar aktiv të Partisë Demokratike. Akuza për parregullsi dhe presion e hodhi edhe Agron Shehaj, a i tha se shumë prej vëzhguesve të ti janë përzën me forës nga ambjentet e votimit. Në Durrës kanë shtuar një listë të re votuesish përveç listës që është dërguar nga selia qendrore në Tiranë. Votimet në PD kanë filluar me një standard demokratik shumë të ulët. Ju bëj thirrje komisionerëve dhe drejtuesve të partisë të mos i kthejnë zgjedhjet në një farsë elektorale. Por për kryetarin e Komisionit Zgjedhor të Partisë Demokratike, Jemin Gjana, procesi po zhvillohet normalisht, ndërsa vëzhguesit janë larguar pasi nuk kanë përmbushur kriteret e vendosura më herët. Nëse kanë probleme me individët që i qojnë në përfaqësim, se nuk ju qëndrojnë ose nuk bëjnë ato çfarë kërkojnë kandidatët, është çështje e tyre. Nuk kemi lejuar asnjëri të shkel asnjë prej rregullave dhe udhëzimeve që kemi dhënë. Të drejtën e votës e kanë rreth 75.000 anëtarë të Partisë Demokratike, të cilët do të zgjedhin njërin mes katër kandidatëve: Lulzim Bashës, Agron Shehajt, Fatbardh Kadillit dhe Edit Harxhit. Votimet po zhvillohen pranë degëve të Partisë Demokratike, ndërsa sipas udhëzimit, të gjithë anëtarët me të drejtë vote duhet të zgjedhin vetëm njërin prej kandidatëve, pasi në të kundërt vota do të cilësohet e pavlefshme. Të përjashtuar nga ky proces, sipas Komisionit Zgjedhor të Partisë Demokratike, janë të gjithë anëtarët që kanë bërë fushat haptas për kundërshtarët në zgjedhjet e 25 prillit. Procesi i votimit do të mbyllet në orën 19:00, ndërsa rezultati do të shpallet ditën e hënë.